përveç për plasës me distyre, përveç akmareve e cila është pjesa e dukshme e krimit, po jo pjesa e pa dukshme e krimit, është aktiviteti që ato kanë me Malin e Zi, me Kosovën dhe me vëndet të tjera. Prandaj, kur them duhet filloj nga Shkodra, jo si krye qendra e veriut, por si zona më problematike në vënd. Pastaj pa tjetër vjen Elbasani, si është zemra, vëndi, I bashkërendimit të grupeve, apo të rrugëve të kalimit që vinë nga Maqedonia, nga Turqia, drejt vendeve të bashkimit Europian. Këta e në qytetet më të nëzvjanë, si jo rastësish kemi që drejtori I përgjithshëm I policisë vjen pikërisht duke qenë dhe drejtuesi qargu të Elbasanit. Sigurisht që ligji I ri për policinë e shtetit dhe kriteret që janë vendosur, duan të bëjnë një ri qargurin të elitave, dhe kjo është dhe një nga mënyrët dhe format që ato kanë gjetur, që duke thënë ligji dhe forma e garës, kanë bërë mundësinë e ndryshimit nga drejtorit, në vëndë drejtorët, drejtorët e qargës, dhe të apartamenteve, të gjithë me siguri që do të ndryshojnë. Kjo ishte shumë e qartë që nga mënyra se si ministri Brendshëm bëri deklaratën, që tha një elit tjetër e re do të vijë në policinë e shtetit. Prandaj, gjetën këtë formë, me atë rast bëhet dhe një veting I këtyre I personave në këto institucione që janë dhe kërkohet të vendoset një elit e re, njerëz të ri në drejtim nga Tirana e deri në qytete tjera. Por mendoj që nuk do jetë vetëm ndrimi I emrave, se sa mund tjetë metodologia dhe filozofia e drejtimit të strukturës policore. Se mund t'i ndrojmë emra, dhe mund t'kemi njërës të rinjë, dhe mund t'kemi sukses, për mund mos kemi dhe sukses. Prandaj është shumë rëndësishme mënyra e personave që do vendosim mbi bazën edhe të vlerave që ato kanë. Prandaj mos nisemi me kush doli I pari të rinë Tiranë dhe kush doli I dytë të shkojnë në Elbasan. Jo, unë mendoj, qoftë edhe I pari le ta filloj nga Shkodra, le ta filloj nga zonat më të vështira, për t'u treguar dhe pastaj mund të rikthehen qoftë në drejtorinë e përgjithshme të policisë.